Dhe që e frenojnë mlefit. Mlefi apo hidhrimi është një ndjenjë njerëzore të cilën e shoqëron ose e pason vlimi i gjakut. Ai është një prej pjesëve përbërëse të njerëzit dhe njeriu nuk mund ta frenojë atë vetëm me dritën e qartë, e cila buron nga devotshmëria e që është fuqi shpirtërore, e cila buron nga shikimi i gjërave më hollësisht dhe më gjerësisht sesa vetëm me kornizat e egoizmit vetjak. Frenimi i mlefit është etapa e parë, e cila nuk është e mjaftueshme, sepse njeriu mund ta frenojë mlefin, mirë po ta mbajë atë në vetvete në formën e zilisë dhe dëshirës për akmarrje, e kështu mlefi i jashtëm të shndrohet në zili të brendshme, kurse mlefi dhe idhrimi janë më të sinqert dhe më të pastërt sesa zilia, smira dhe urrejtja e brendshme. Për këtë shkak, ajeti kuranor vazhdon të udhëzoj nga përfundimi fisnik i atij mlefi të frenuar në shpirtrat e devotshëm, e që është falja dhe toleranca. Mlefi është i rëndë për shpirtin kur ai frenohet. Ai është si një zjarr i cili djeg zemrën dhe si një tym i cili e ngulfat atë. Në momentin e faljes, zemra del nga ajo gjendje e vështirë, i largohet zjarri dhe tymi, prandaj edhe qetësohet dhe shpëton nga dëmet e tyre. Në fjalën e Allahut të lartësuar dhe që e frenojnë mlefin, ka argument për atë se muslimani detyrohet ta kundërshtoj nefsin e tij, i cili e urdhëron për të keqen, që ta frenoj mlefin e tij dhe mos ta shfaqë atë në shkrimin apo në fjalën e tij. Frenimi është përpjekje kundër tekave të nefsit dhe qetësimi i tij me diçka që kërkon më shumë se një durim të thjeshtë, sepse në të qëndron mundja e shejtanit dhe fitimi i dy luftimit kundër tij. Vlera e frenimit të mlefit. I dërguari Allahut, paqja qoftë me të, ka thënë: kush e frenon mlefin e tij në momentin kur ka mundësi ta çojë në vendet e, Allahu do t'ja mbush zemrën e tij me kënaqësi në ditën e gjykimit. Dhe ka thënë: nuk ka guxim më të dashur tek Allahu sesa guximi i robit i cili e frenon mlefin e tij duke shpresuar me këtë kënaqësi në Allahut lartësuar. Si dhe ka thënë: kush e frenon mlefin në momentin kur ka mundësi ta zbatojë atë, Allahu do ta thras para krijesave në ditën e gjykimit dhe do t'i mundësojë atij të zgjedh hyri që ai dëshiron. Lukmani i urt i tha të birit të tij: o biri im, mos e turpëro veten duke kërkuar prej njerëzve diçka. Mos e shfryj mlefin duke e poshtërsuar veten, dhe dija vlerën reale vetes tënde, e do të kesh jetë të dobishme. U takuan Sufjan Theuriu, Ebu Huzeime dhe Fudejli ibn Iyadi për të biseduar rreth asketizmit, dhe nga ky tubim dolën tek mendimi se vepra më e mirë është butësia në momentin e hidhrimit dhe durimi në momentet e dëshpërimit. Dhe ata që u afalin të keqen njerëzve. Në fjalën e Allahut të lartësuar, dhe ata që u afalin të keqen njerëzve, ka argument se falja dhe bamirësia është rruga jote për në xhenet, ndërsa e kundërta vlen për hakmarrje. Po ashtu ka argument se ai që fal dhe bën një vepër të mirë, shpërblimi i tij tek Allahu është shumë i madh. Shpërblimi i faljes së njeriu ndaj vëllezërve të tij është se Allahu do t'ia falë atij, sepse Allahu është falës dhe do faljen, siç është përmendur në hadithe të sakta. E Allahu i do bamirësit. Në fjalën e Allahut të lartësuar, e Allahu i do bamirësit, ka argument se njeriu i cili është ngritur në shkallën e ihsanit, bamirësisë, duhet t'ia kthejë me të mirë atij që i ka bërë keq, t'ia falë atij që ka bërë padrejtësi dhe të mos t'ia zejë për të madhe atij që nuk është treguar korrekt me të. Nuk duhet që ai të mjaftohet me frenimin e mlefit dhe përmbajtjen nga ai, apo që vetë t'ia falë atij, po nëse e dëshiron shkallën më të lartë të xhenetit, duhet t'ja kthejë të keqen e tij me të mirë,
duke i mbajtur lidhjet me atë që nuk i mban me të dhe duke ja falur ati që i bën pa drejtësi. Dhe kur hidhrohen, ata falin. Kjo cilësi përmendet pas theksimit të faljes së Allahut të mëkateve dhe gabimeve të njerëzve, në mënyrë që t'ua bëjë të dashur atyre tolerancën dhe faljen mes tyre, duke e bërë të qartë se cilësi e besimtarve është se ata kur hidhrohen, ua falin të tjerëve. Kjo tregon tolerancën që ka Islami për shpirtin njerëzor, sepse ai nuk e ngarkon atë përtej fuqisë tij. Allahu i lartësuar e di se hidhërimi është emocion njerëzor që buron nga natyrshmëria e tij dhe i cili nuk është i tërë i keq, sepse hidhërimi për Allahun, për fenë e tij, për hakun dhe për drejtësinë është diçka e kërkuar dhe në të ka mirësi të mëdha. Prandaj dhe nuk e bën haram hidhërimin në esencë dhe nuk e quan diçka të keqe në esencë, përkundrazi e pranon se ai ekziston në natyrshmërinë njerëzore, mirë po ashtu në të njëjtën kohë e nxit që ta mund hidhërimin e tij, që të falë dhe të jetë tolerant, duke e konsideruar këtë prej cilësive më të mëdha të imanit plot. Kjo duke pasur parasysh se është transmetuar nga Muhamedi, paqja qoftë me të, se ai nuk hidhëroi për veten e tij asnjëherë, por hidhëroi vetëm për hir të Allahut. Mirë po kjo është shkalla e shpirtit madh të Muhamedit, paqja qoftë me të. Prandaj Allahu nuk i detyron shpirtrat e besimtarve të tjerë që të arrijnë këtë shkallë, megjithse ua bën të dashur arritjen e saj. Ai mjaftohet me kërkimin prej tyre që atëhere kur të hidhërohen, të tregohen falës dhe të mëshirshëm, duke u ngritur shpirtërisht mbi ndjenjat e akmarrjes, përderisa çështja rrotullohet rreth gjërave personale që kanë të bëjnë me persona të caktuar. Ti ishe i butë ndaj tyre, nga që Allahu të dhuroi mëshirë. Në fjalën e Allahut të lartësuar, ti ishe i butë ndaj tyre, nga që Allahu të dhuroi mëshirë, ka argument se butësia është prej mëshirës së Allahut ndaj njerëzit dhe se ati që Allahu ja don të mirën e bën të jetë i butë në fjalët e tij, tolerant në sjelljen e tij dhe fisnik në moralin e tij me njerëzit e tjerë. Po ashtu ka argument se me butësi fiton dobi, të cilat nuk mund t'i fitoj me hidhërim, si dashuria e njerëzve, e cila vjen nga dashuria e Allahut për të, të cilën ai pastaj vendos në zemrat e njerëzve. Allahu i lartësuar me butësi ja hap zemrat njerëzve, derisa ai të jetë i mëshirshëm për ta dhe ata të jenë të mëshirshëm për të. E sikur të ishe i vrazhët, në fjalën e Allahut të lartësuar, e sikur të ishe i vrazhët e zemërfort, ata do të shkapërderdheshin prej teje. Ka argument se ai që është i vrazhët dhe i ashpër, i humb shokët e tij dhe ngel pa dashurinë e njerëzve dhe mirësinë e tyre, sepse ai që është i vrazhët dhe i ashpër është çdo herë i uryr nga shoqëria, kurse i buti dhe i lehti është i dashur dhe i afërt për njerëzit. Vërtet, ti je në një shkallë të lartë të moralit. Në fjalën e Allahut të lartësuar, vërtet, ti je në një shkallë të lartë të moralit, ka argument se pas imanit, gjëja që e dallon më shumë besimtarin është morali i lartë, dhe se morali i lartë është burimi i ngritjes, krenarisë dhe udhëheqësisë. Ai është zgjerimi i gjoksit dhe kurore kokës, dhe për shkak të tij Allahu është i kënaqur me njerëzit, dhe njerëzit e tjerë janë falendërues ndaj tij dhe lavdërojnë atë. Pejgamberi, paqja qoftë me të, ka thënë: "A ty tregoj se kush prej jush është më i dashur tek unë dhe do të jetë më afër meje në ditën e gjykimit?" Shokët e tij thanë: "Gjithsesi na tregoi dërguari i Allahut." Ai tha: "Ata që kanë moralin më të lartë prej jush, që janë të dobishëm dhe të shoqërueshëm." Pra, më afër ti, paqja qoftë me të, do të jetë ai që ka moralin më të lartë në sjelljen e tij me të tjerët, ai që ka shpirt të butë dhe të lehtë, që ua fal të tjerëve dhe është durimtar e bamirës. Ai do të ketë shpërblim për këtë afërsinë e pejgamberit, paqja qoftë me të, në xhenet,
i cili ka qenë njeriu me moralin më të lartë, si që pohon këtë Allahu i lartësuar duke thënë, vërtet, ti je në një shkallë të lartë moralit. Pra kush e përngjanson atë në moralin e ti, do tjetë afër ti në xhenet. Në këtë gjë ka argument se njeriu me sjellje të ulta do tjetë larg ti edhe nëse futet në xhenet. Fjallën e pejgamberit, paqja qoftë me të, ki frikë Allahun kudo që t'jesh, të keqen pasoje me një vepër të mirë, e cila shlyen atë dhe me njerëzit sillu me moral të lartë, ka argument se njeriu nuk duhet të mjaftohet vetëm me devotshmëri, adhurim dhe pendim nga mëkatet, por duhet ta çojë patjetër në vend hakun që ka ndaj vëllait të tij musliman dhe njerëzve të tjerë. E ajo është mirësjellja me ta, toleranca, modestia dhe respekti të tjerëve, duke e mëshiruar të voglin, duke e respektuar të moshuarin dhe duke u ambuluar gabimet atyre. Disa ide për lënjen e hidhrimit. Para se të biesh në gjumë, pyet e veten, si të bëhem i tillë që të mos hidhrohem? Si t'ja fal filanit? Pas kësaj falja u të gjithë njerëzve dhe flire hat dhe i qetë. Pra ti je i pari që përfiton nga lënja e hidhrimit. Shkruaj gjërat që të hidhrojnë nga çdo njeri, pastaj digje këtë letër dhe parafyturoje se me këtë djeg hidhrimin të ndaj ti. Shkruaj fjalë pozitive dhe ngjitje ato, si për shembull, unë nuk do të hidhrohem me veten dhe me të tjerët. Tolerancë, falje, dashuri, butësi, iman, vetë kontroli është fuqi, e dua familjen time. Unë jam tolerant, ua dëshiroj të mirën të gjithve, unë jam njeri i dashu, e dua jetën time, zemra ime është e hapur për dashuri, kam vetë besim, kam besim të këtë tjerët. Zgjidh disa prej këtyre fjalëve dhe shkruaj në kompjuter, duke u bashkangjitur dhe ndonjë foto, pastaj ngjiti ato. Do të shohësh se pas një farë kohe që ti do të bëhesh më tolerant dhe më pozitiv, e hidhërimi nuk do të mposht më.